Yeah.
Faleminderit. Faleminderit grupit përfaqësues të shqiptarëve të Maqedonisë. Ndoqën sot dy ansamble, ansamblin Estrejani të Gostivarit dhe Drita e Dervenit të Shkupit. Ishte pikërisht në këtë skenë ditën e parë të festivalit ku kryeministri i Shqipërisë u solidarizua me ju dhe nderoi të rënët në lagjin e trimave në Kumanov. Edhe ne të gjithë së bashku solidarizohemi dhe shpresojmë në një qetësim sa më parë të situatës. Në të mirë të të gjithëve ju banorë në Maqedoni, po njëkohësisht në të mirë të rajonit, të marrëdhënieve ndëretnike. Dhe janë vetë këto festivale, kjo këngë, kjo valle, që përcjellin një mesazh të jashtëzakonshëm, paqeje, bashkëtese, dashurie. Dhe duam që ky mesazh të shkojë deri në Maqedoni, në Shkup, në Kumanov, në lagjin e trimave, kudo ku ju do të udhëtoni, për në shtëpitë tuaja. Faleminderit nga zemra. Shumë faleminderit. 5 minuta pushim për të vazhduar me grupin tjetër. Faleminderit.